është afër dhe larg Shqipërisë. Afër, sepse ruan identitetin që vjen temi nga rënjët e lidhura pas një historie të madhe. E larg, sepse fshihet pas më se 160 km rrugë Raskapice nga Tirana e që mund të përshkohen në rreth 4 orë. Hera Erës duket si Elën Mënjan, e zbehur dhe harruar në vlerat e saj, mes legjendave që janë kudo, e fijeve që lidhin çdo banor drejt për së drejti me historinë, me traditën, me shpirtin e të qenit mbi të gjitha qytetar, me vlerat që mund të gjesh kudo mes njerëzve që jetojnë ende aty, apo që janë larguar kohë të shkuara. Dipër së madhe rrënjët i shkojnë deri thellë në shekuj. Dikur ka qenë një qendër e zhvilluar qytetare ekonomike, duke u renditur ndër rajonet më të rëndësishme të hapësirës shqiptare. I ka dhënë shumë rilindjes kombëtare me figura të rëndësishme që kanë lënë vulën e tyre në krijimin e shtetit shqiptar. Dibra është sot qyteti i fjetur që pret të rizgjohet. E kishë kthyer në një pikë referimi. Mjafton të përmendet fakti se në 1911 kishte mbi 450 pika të ndryshme tregtare. Në 1913, Dibra ju kapuci shumë pjesë të tjera trungut të Shqipërisë. U vran e u prend dibranët. Mira e mira morën rrugën e Tiranës dhe Elbasanit. Dibra e identitetit, e betejave, e zhvillimit ekonomik e kulturor. Dibra që fort i ndjej zëri kudo. Tashmë duhet të niste një betejë të re, si një krahinë ndarë e jashtë tokës mëm. Kanë kaluar shumë kohë që atëherë, e realiteti që ofron sot Dibra është krejt tjetër. E mënjanuar, e izoluar, e harruar në fatin e saj. Dibra është sot një hije e vetvetes. Hyrja në qytet kur vjen nga pika kufitare Blatës, që e lidh me Shqipërinë,
duket e lodhët dhe po aqet shngjyrosur sa një fotografi bardhezie së shkuarës. Nga dibra në dibër, me një kufi në mes. Qyteti i dikurshëm historik, historinë duket sikur e ka lënë pas, duke u përshtatur një të tashme të vështirë e që e ka parë të mënjanuar nga pjesa tjetër. Nëse kërkon shtëpit karakteristike, ato kanë betur vetëm një grusht, e mund t'i gjesh një pjesë në këto filmime të vjetra të qytetit. Në fotografi të arkivës Karameti, të cilat Fatmiri i ruan me kujdes të rrallë, apo në mini muzeun me fotografi të ndërtuar në ambientet e myftinisë. Dibra e madhe në vitin 1967 u godit nga një tërmet që e shkatroi thuajse në masën 80%. Ndima erdhën nga shumë kund, por një pjesë e madhe u zhdukën pa bërë as edhe një xhiro të thjesht rënojave, në të cilat ishte zhytur qyteti. Sot nga to mbahet mend vetëm Pallati i Kulturës, që siç u trumbetua në atë kohë, ishte një dhuratë e qytetit të Shkupit për dibrën e dërmuar. Shtëpia e rebarave, ajo e selave, e pak të tjera, të lidhin ende me të shkuarën e madhe. Me të shkuarën, kur dibra kishte një tjetër peshë, ndryshe nga sot, kur është kurrur ndjeshëm. Shumica e banorve, më së shumti të rinjt, shohin largimin si e vetmja as zgjidhje. E kjo dallohet qartazi edhe tek numri gjithmonë në rënje i popullsisë, që dikur ka qenë disa fish nga i sotmi. Në listën e zgjedhjeve rezultojnë më se 17.000 votues, por vetëm aty, sepse largimi ka bërë të vetën. Një pjesë e mirë nuk jetojnë më në Dibër prej vitesh. Mbyllja e shumë fabrikave dhe uzinave janë piu frymarrjet, duke u dhënë njerëzve vetëm një mundësi, të shkojnë tejmi, edhe pse me kokën pas, nga dibra e tyre. Fabrika e qilimave, ajo e plastikave, ajo Progres, magazinat e tjera e kështu me radhë, dikur garantonin punësimje të vogël, ndryshe nga sot, kur postet e vetme janë ato shtetërore. Gjithmonë nëse je pjesë e një partie politike, e jo mundësisht, por detyrimisht me atë në pushtet. Për të kuptuar masën e të larguarve, mjafton të flasësh me një veteran në arsim, siç është Atliu, që 40 vjet të jetës ja ka kushtuar të rinjve. Flet dhimbja, flasin emocionet, flet e shkuara dhe e sotmja, që përballen me njëra tjetrën, pa mundur të kthejnë ngjyrat e dikurshme. Sot më së shumti mendojnë me kalu, me i bo 18 vjetë edhe me kalu, me shku në vendet e tjera, në shtetet e tjera, në shtetet e bashkuame të Amerikës, ku kërkon dikush për një punë, dikush për një jetë më të mirë. Edhe kështu që vetë vetiu numri i studentëve dhe i nxënësve është i vogluar. Unë kur kam qenë si arsimtar, ka pas 11 klasë të para. A sot i ty atë trejën. Shiko çfarë dallimi. Ky është një realitet që e pranojnë të gjithë, me të cilin bashketojnë prindër e fëmijë. Në Dibër ka vetëm dy degë universitare, gjuhët e huaja, anglisht dhe gjermanisht, dhe dega e fizioterapisë, që janë aktualisht të pamjaftueshme për një qytet që nxjerr çdo vit të rinj që duan të ndjekin nivelet më të larta të shkollimit. Të vetmet mundësi janë Tetov, Shkup, Tiranë apo edhe Motej. Në degët në Dibër studiojnë 280 studentë, ndërsa në 4 vjet nga shkolla e mesme dalin më se 600 nxënës vetëm shqiptar, sepse ka edhe të paktën 200 të tjerë jo të tillë. Pra në tërsi rreth 800, nga të cilët më shumë se 50% largohen. Eglantina, drejtuese dhe mbrojtëse të drejtave të grave, është një nga ato nëna si shumë të tjera në Dibër që duhet të shkrihet me këto të vërteta. Vitet shkojnë e pas tyre mbeten fotografi, kujtime e gjithçka tjetër që mbyllet pas albumeve dhe fletëve të tyre. Gjithçka mbetet larg, bashkë me shikimet që zveniten tejmi në horizont. Unë si nën kam 3 djem. Të madhin e kam të diplomuar dhe punon iku në Shkup. Ska mundësi punësimi. I diti si student e anglishtes iku në Amerikë. Edhe ai s'kishte të drejtë mundësie punësimi ose
perspektive. Të voglin e kam në gjimnazistë. Dhe e di se edhe 2 vjetë, edhe ajdo ikë. Libra është kjo. Libra është gjithë probleme. Probleme punësimi, probleme rinije, probleme që ndosha duhet një kohë shumë e gjatë për të zgjidhur. Nuk mund të kërkosh të thyejnë të ardhmen e tyre. Ata janë të gjithë në një start që nisë në Dibër e përfundon larg saj. Ashtu si meritoni Edea, dy maturantë që kërkojnë shumë nga vetja e tyre, shumë më shumë nga sa mund t'i ofrojë momentalisht qyteti ku kanë lindur. Janë të qartë për atë që duan, ashtu si që janë të qartë për atë që do të lënë të detyruar pas. Ata janë gati të rikthehen në qytetin e tyre, si gjithë të rinë Dibran. Por nëse kjo do thotë t'i shtojnë listës së të papunëve, atëherë më mirë ja vlen të qëndrojnë atje ku kanë mundësi më të mëdha. Kushtet janë të atilla që normal duhet ta ndjek shkollën jashtë qytetit, por prapë se prapë unë jam optimist që të kthehem në qytetin e Dibrës, edhe pse mungojnë. Domethënë e përmenda çështën edhe më parë që hapësirat për të qenë një njeri, një i ri larg pamës në qytetin e Dibrës janë shumë të vogla. Në qoftë se nuk do gjej siguri punësimi, normalisht që nuk do të kthehem këtu për arsye se njeriu, çdo njeri pikpamje, synimet i ka që të jetojë një jetë të lumtur dhe të begatë dhe normalisht për të ndjekur pasionet e tua, normalisht duhet që të punosh, që të fitosh dhe që më së shumi të ngrihesh një shkallë sa më të lartë. Dy të rinjt janë nxënës në shkollën e vetme të mesme të qytetit të Dibrës, me më shumë se 700 nxënës, e që quhet Zdravko Çaçkovski. Edhe pse Këshilli Komunal, së bashku me Këshillin e prindërve dhe atë të nxënësve, ka marrë vendimin për t'ia ndryshuar këtë emër, duke i quajtur 28 nëntori, Ministria e Arsimit Maqedonase mban peng ndryshimin. E sigurt të mos mjaftonte, kjo shkollë ofron një gjendje pak normale. Ajo është thjesht një konstruksion metalik i përkohshëm, e thënë më rëndomt, një barak gjigande, e cila lëkundet në korridoret e saj, edhe kur nxënësit ecin. U ndërtua si një ngrehinë e përkohshme pas tërmetit të vitit 67, por që atëherë, edhe pse afati i përdorimit i ka kaluar, askush nuk do t'ja di, e jo thjesht Maqedonasit, por as politika shqiptare në Dibër. Fundja, si mund të kërkosh përgjegjësi tek pala tjetër, kur jotja kthen kokën më njanë. Kjo godinë është e ndërtuar me materiale që janë jashtë përdorimi sot. Në manë që do shta edhe mund të jenë të damshme. Në manë urgjetisht kërkohet një rëzimi këti objekti dhe ndërtimi një objekti të ri, cila vazhdimisht premtohet, por asnjerë nuk zbatohet ose nuk realizohet në teren. Qyteti ka edhe dy shkolla nëndvjeçare, njëra quhet Vllazërim Bashkim, një emërim i kohës së komunizmit jugoslav, teksa pengohet i vijet e emri Penestia, me të cilin një Dibra e vjetër. Ndërkohë shkolla tjetër është ajo Said Najdeni. Ky i fundit është një ndër figurat më përfaqësuese, jo thjesht të Dibrës, por të krejt lëvizjes shqiptare. Hoxhvoka, si shnjet ndryshe, ka punuar me figura si vëllezrit Frashëri apo me Ismail Qemalin, duke dhe një kontribut të jashtëzakonshëm në ngritjen e vedijes e duke u mësuar gjuhën shqipe fëmijëve të rriturve. Ai punoi ngushtë me një tjetër patriot Dibran, Josif Bagerin, duke hapur e rihapur shkollat shqipe, pa u drojtur kurrë edhe nga syrgjynosjet e burgimet deri në vdekjen e tij. Said Najdeni pret sot në territorin e xhamisë së re, të rrethuar nga 100 dritare guri, të ngritur për 100 vjetorin e pavarësisë. Ajo është në stilin xhamisë së Tembeut në Tiranë, e po ashtu edhe kulla e sahatit në gjitur saj. Duket një copës e kryeqytetit shqiptar në Dibër, ashtu si edhe shumë nga njerëzit e saj, kanë ndërtuar jetët e tyre në Tiranë. Do thoni që na shtiu në një televizje, jo me kënaqësi, jo me gëzim, i marim ato hapa, mirë po jetë është aq dinamike sa që nuk na pret të shkojmë mbrapa. Mendui është një nga ata shumë intelektual që është detyruar të largohet. Ai sot është një drejtues i lartë në spitalin e Shkupit. E pranon me dhimbje gjendjen e Dibrës dhe mbytjen jo pa qëllim që i është bërë këtij qyteti të vlerave të mëdha, por të mundësive të vogla. Është ndjetmon prekohsh një pasiguri permanente në këto troje, pasiguri për të ardhmen, për punë, për punën, për perspektivën e fëmijëve. Dhe kur shohësh gjitha këto atëre,
çdo njeri pak më guzimtar, mos e më e mençon, vendos për televizion nga Dibra. Nëse llogarit vetëm të larguarit në Shtetet e Bashkuara, si shton banorët, mund të krijosh një Dibër tjetër. Në fakt, në mënyrë të vazhdueshme Dibranët zgjedhin SBA-n si vendin për të jetuar. Nëse këti numri do t'i shtohi edhe ai të larguarve në Tiranë, ku jeton edhe komuniteti më i madh dhe më i rëndësishëm Dibran, do të kishim edhe një qytet të tretë apo të katërt. Kjo për të treguar se sa e vogël dhe njëkohësisht se sa e madhe është Dibra. Një nga arsyet kryesore që ka çuar në gufosjen e qytetit është mungesa e rrugëve lidhëse me zonat e tjera, pasi gjendja e tyre është thuajse e mjerueshme. Kjo ka qenë arsyeja që ka ndikuar më së shumti në largimin e banorëve. Kthimi i Dibrës së Madhe thuajse në një ishull të izoluar, jo nga ujë, por nga mosinvestimi në akset rrugore. Mjafton të vish nga zona e Mavrovës drejt Dibrës së Madhe për të kuptuar diferencën e investimeve për njërën dhe tjetrën zonë. Nëse në njërin krah aksi është i mirëmbajtur, mjafton të kalosh tabelën që shënjon hyrje në zonën e Dibrës për të parë një tjetër realitet. Ndarja është më së qartë, duket si një vi që ndan dy botë. Nuk është vetëm ky aks problemi i Dibrës së Madhe. Në të njëjtën gjendje janë edhe pjesa tjetër. Dibër Strug, tepër e ngushtë për të garantuar një lidhje të shpejtë, Dibër Blat Tiranë, e shkatruar plotësisht, Dibër Xhepisht Librazhd, pas një vëmendje, por edhe ai aks që mund ta lidhte me Kosovën. Përmes këtij aksi duhet lidhej edhe Dibra e Madhe me Prizrenin, por siç mund të duket, edhe ky, si gjithë të tjerët, është në gjendje të mjerueshme. Nëse kjo rrugë do të ishte ndërtuar nga Dibra e Madhe për në Prizren, do të udhtoj në rreth 70 km. Sot është e pamundur nëse nuk mund të udhtosh me një makinë të lartë. Kjo gjendje e rrugëve duket se nuk është diçka e pamenduar, apo një harresë e rastit. Skema është e thjeshtë. Në planin aktual hapsinor për vitet 2002, 2022, apo thënë ndryshe në planin e rregullimit të territorit, akset e Dibrës trajtohen si rrugë terciare, pra të nivelit të tretë. Grupi i punës i ngritur për hartimin e saj ka imponuar investimet në këtë zonë, duke shfrytzuar në këtë rast paditurinë e palës politike shqiptare, apo më keq, dashakësinë e tyre kundrejt këtij qyteti. Pikërisht ky plan i miratuar nga Ministria e Planifikimit Urban dhe ajo e Transporteve në Shkup ka bllokuar investimet, duke justifikuar në një mënyrë apo në një tjetër edhe Maqedonasit në lënien më njanë të Dibrës. Tene, stagnimi edhe kishantazhi është se me atë mos planifikim të atyre rrugëve na ikën rinia. Se pa rrugë nuk ka qarkullim, pa rrugë nuk ka ekonomi, rritet kostoja e prodhimit, pa rrugë nuk ka turizëm, e fatkesisht Dibra ndër vendet të vetme në Ballkan që i ka për shembull park nacional, ka Dilumej, ka liqe artificial por shumë i bukur, ka malin e korabit, ka Dilixha, edhe me gjithë këto bukuri edhe pasuri natyrore, përsëri ne stagnojmë dhe shkojmë brapa. Strategjin shkatruese për qytetin e pranon edhe Artin Spahiu, drejtori qendrës së kulturës dhe pjesë e brezit të ri të intelektualve të Dibrës. E kjo strategji, sipas tij, nuk ka pas vetëm Maqedonasit, por edhe vetë shqiptarët. Këtu në Majni dihet se ka strategji shkatruese për Dibrën, kjo shihet edhe në aspektin e infrastrukturës, sepse kur e dim se infrastruktura është faktori bazë për zhvillimin e një qeverie. Duke i parë gjitha këta qëllime, me shpresë që të bëhet më mirë, por me optimizëm shumë madh vetëm që Shqipëria të reagojë në zhvillimin e Dibrës. Dhe vetëm shpresë, siç e dinë të gjithë Dibranët dhe gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, është
ndërtimi i rrugës së Harbit në pjesën e Shqipërisë që të kemi pranë Tiranën, se në anën tjetër edhe nuk kemi shumë shpresa që mund të na ndihmojnë në këtë zhvillim. Rruga e Arbrit shikohet si zgjidhja vetme edhe nga kryetari i komunës Rushdi Lata. Edhe pse Josip Bageri, rilinda si Dibran, kur theksonte se Dibra ishte kërthiza e Shqipërisë, nuk nënkuptonte lidhjen e saj vetëm në njërin krah, por nga të gjitha anët. E sot, për izolimin e Dibrës, ka sigurisht përgjegjësi të forta politika shqiptare në Maqedoni. Hera herës, duket sikur vetë përfaqësuesit e saj kërkojnë të shmangin përgjegjësinë tek lejimi i klasifikimit të rrjetit rrugor të Dibrës si të nivelit të tretë. E nga krau tjetër, mpleksja e politikës vendore në Dibër me kahe politike në Shqipëri ka krijuar jo pak probleme, duke ndarë me disa ngjyra një çështje që në fakt duhet të kishte vetëm një të tillë, ato kombëtare. Rruga e Arbrit është shansa e vetme jetike që Dibra të rrimë këmbët. Që Dibra të marrë vlerën dhe peshën e duhur në shoqërinë shqiptare në tërësi. Për zotin Lata, aktualisht Dibra ka një problem që shkon përtej çështjes thjesht ekonomike. Një problem që në fakt do të donin ta kishin shumë zona, numrin e madh të intelektualëve. Puna është se nuk përkon çështja ekonomike me ngritjen intelektuale. Ngritja ekonomike është shumë më ulët në krahasim me numrin e intelektualëve që kemi. Dhe nuk mund të rikoperojmë të gjitha ata intelektualë dibran që ne t'i mësojmë punësim në Dibër. Për Dibrën ka gjithmonë shumë premtime, sidomos në periudhë fushatash elektorale. Premtime që për fat të keq ikin e vinë, pa dhënë kur asgjë. Maqedonasit nuk e konsiderojnë një zonë të tyren, ndërsa politika shqiptare largohet, humbet, me njëherë pasi ka marrë votën. Rrugica vedalohen një pak vëshirësit, mjafton të flasësh me banorët për të kuptuar, për të prekur, për të ndjerë gjithçka thjesht dhe drejt për drejt. Nuk do të donin të pranonin, por e vërteta është e tillë që ishe sot me probleme më të mëdha ekonomike se sa dje. E banorët punëtore e shpirt mëdhenjë të kësaj zone me tradita e thonë pa u drojtur, si shtragon edhe Shkëlqim Agolli, që drejton një biznes familjar prej disa brezash. Dikur unë me babajnë tim punojshë edhe kisha një qirak të vogël, unë me isha 10.000 marka muj më zinte. Thjesht është e sapë shumë i thjesht. Edhe atë, mund të them edhe ma tepër, po atë e bëj një kështu mesatare. Sot edhe 300 euro së mund t'i ndash. Është absurd që ndodhen këtu me qytetë. Të fondit të pyjeve, edhe bimë mjekësore, në asnjë nga pasuritë.
familjes së tij, e cila vjen nga Dibra, që is... Dibrës duan t'i rëmbejnë edhe Radikën, një nga pasuritë më të mëdha, çka do të ndikonte në vdekjen e saj natyrore. E në këtë betejë, duket sikur Dibranët janë lënë të vetëm nga politika e tyre, që dridhet e spërdridhet në marrjen e një pozicioni të qartë të prerë. Do të mjaftonte kushtëzimi i bashkëpunimit në qeverisje, në nivel lokal apo qendror, për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi. Por hera herës, siç ndodh shpesh, jo thjesht këtu, karigja është më e ëmbël se sa dëgjimi. E më pas zgjidhja e problemeve të njerëzve të thjesht. Nëse shek verës këtu, shek shumë turistë të huaj që shetisin me bicikleta, por në fakt ata si të çoroditur silen dhe nuk mund t'i gjejnë në vendet turistike dhe bukuritë e tyre dhe në mënyrë të paorganizuar çka gjejnë diçka, edhe pse Dibra përveç bukurive natyrore ka edhe një trashëgim të ri kulturore. Mjaft të begat. Sa më shumë të gërmosh, aq më shumë do të gjesh. A thuaj se hap një kuti pandore, të vërtetat e të cilës jo gjithkush i thot me zë të lartë. Reforma e fundit elektorale ndau Dibrën e Madhe në dy njësi, 5-ën dhe 6-ën. E para përfshin Strugën, Orin dhe Kërçovën, ndërsa e dyta Gostivarin e Tetovën, duke i hequr në këtë mënyrë edhe mundësinë qytetit të ketë një deputet plotësisht të sajnë. Si që ka patur më parë. Dibra që pati dy përfajsues në kuvëndin historik të kombit shqiptar në 1912 në Vlorë, nuk ka asë një përfajsues plotësisht të sajnë në kuvëndin e Maqedonisë në Shkup. Politikën sot njerëzit këtu ose njerëzit që udheqin me këtë vënd dhe që kanë udhequr vite e vite me të tëra, e shofin si një mjetë me të cilin ata mund të dalin si të them si vaj për mbi uj vetëm ata. Ndërsa në momentin që përfundon çdo gjë dhe ata marrin mandatin dhe vinë dhe udhëheqin me këtë vend, thuajse i harrojnë të gjitha gjërat tjera që i rrethojnë ata përreth. Por a mund të përfundonin goditjet ndaj qytetit të Dibrës këtu? Për fat të keq, jo. Dibranëve i rrëmbyen edhe ekipin e futbollit, Korabin, i cili për mungesë investimesh u zhyt nga kategoria 2 në atë të tretë. Për të kuptuar sa e rëndësishme është lidhja e qytetit me skuadrën, mjafton të shikosh e të shfletosh gjurmët e lëna në çdo ndeshje nga tifo grupi i Sokolave. Një tifo grup që është më shumë se i tillë, është një lidhje me identitetin e të qenit Dibran. Ana shfatkeqësive të mëdha të Dibrës pa punësisë dhe gjithçka e udhëheqte që edhe sporti të bjerë një kategori më poshtë sepse ky është realiteti në të cilin jetë. Ishte një humbje e madhe për qytetin, për rinin, por edhe për këta djem që kanë bërë një sakrificë. Duhet të theksojmë është klubi 1921-shit edhe është diçka për të mbrojtur, për të dashuruar, sepse i kanë mbijetuar shumë kohrave të këqija. Shpresojmë dhe jemi të bindur se kjo është vetëm një periudhë e vogël, ku rezultatet e mira mungojnë dhe këtë sezon ose sezonet e ardhshme ngjitemi sa më të larta.